Protestat në Rusi në mbështetjet udhëheqësit të opozitës Aleksej Navalni dhe një grup ushtarak shtetit në Myanmar vinë një kohë që besueshmëria amerikane në skenën botërore është në një nivel të ulët pas sulmit në Kapitol. Zoti Biden po përpiqet të përmbush premtimin e fushatës për t'i ripozicionuar në mënyrë dramatike Shtetet e Bashkuara si udhëheqëse botërore pas 4 viteve të politikës së jashtme me moton Amerika e para e ish-presidentit Donald Trump. Pandemia e koronavirusit do të angushtoj shumë mundësinë që administratat merret me sfidat e politikës së jashtme, sepse ajo do t'i marrë një kohë mjaft të madhe ndihmësve kryesor të presidentit, thot Stephen Pomper, shefi përkohshëm i politikave në grupin ndërkombëtar të krizave. Sekretarja e shtypit e shtëpisë bar, Jen Psaki, u tha gazetarve se vizita e zotit Biden në departamentin e shtetit do të përqendrohet kryesisht në falënderimin e stafit. Nuk do të jetë një paraqitje e vizionit të tij për çdo çështje politikës jashtme, tha zonja Psaki. So there'll be a kind of huge sigh of relief. Pra, do të ketë një lloj pshërtime të madhe lehtësimi. Njerëzit do të gjejnë shumë gjëra që u pëlqejnë në mesazhet e tij. Por prapa kësaj do të ketë një hezitim nga udhëheqësit dhe qeveritë e huaja se sa duhet të mbështeten ata tek politika e tij e jashtme, duke ditur që ajo mund të ndryshojë pas 2 ose 4 vjetëve. Në ditët e para të presidencës së tij, zoti Biden u përpoq të jap mesazhin në një seri telefonatash me udhëheqësit e huaj se Amerika po kthehet në politikat e mëparshme. Mendoj se nuk është sekret që marrëdhënia mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës është patyshim marrëdhënia më e rëndësishme që ne kemi në botë tani dhe në të ardhmen, tha sekretari i shtetit Antony Blinken. Sipas zotit Stephen Pomper, marrëdhëniet mes dy vendeve gjatë viteve të presidencës Trump patën fërkime të panevojshme. Ajo që pam në administratën Trump ishte një gjenerim fërkimesh vërtet të panevojshme dhe naive mes dy vendeve, që siç dihet kishin tashmë shumë pika fërkimi, ndoshta më tepër se duhet, thot zoti Pomper. Në telefonatën e tij të parë me presidentin rus Vladimir Putin javën e kaluar, zoti Biden ngritje shqetësime në lidhje me arrestimin e udhëheqësit rus të opozitës Aleksej Navalni dhe goditjen e ashpër të demonstruesve që mbështesin arrestimin e tij. Por ngjarjet e 6 janarit në Washington, ku një turm pro-Trump sulmoi Kapitolin, e kanë dobësuar aftësinë e presidentit Biden për të promovuar demokracinë jashtë vendit. Çelësi për forcën e Amerikës, për forcën e shembullit të saj jashtë vendit, është aftësia për të vënë shtëpinë e saj në rregull, tha zoti Pomper.